Atere, Lisa dhe Genti. Urdhëro. Çoç është një dorë këtu në shtëpi, po? Po. Është një dorë në shtëpi. Kem ka dikush dorë këtu? Ka dikush dorë? E, një dorë? Po. Apo dy duar? Ku është dora tjetër? Një dorë atë. Ka një dorë në shtatë gishta. Dhe tani Genti, duke qenë se jem një djalë me IQ-n shumë të lartë, me koeficientin inteligjence të mërzitshëm të lartë. Gjesa ka dalë kimia në gjimnaz. Ashtu dhe duke qenë i tillë, ke vendosur, një ke dhënë një zgjidhje brillante këtij problemi. Po. Ke montuar kamera gjithandej nëpër shtëpi. Me vërtetë? Oh, kamera, po, kamera. Dhe tek laptopi ke një laptop aty? Jan këtu. Janë të gjitha videot që janë xhiruar, asnjëri nuk e di, e di vetëm ti. Kuptohet, si më ke thënë duhet ta përdorja laptopin si kamerë. Tani e di dhe ti, kështu që shihni videot se çfarë ndodh në shtëpi kur ju nuk jeni aty. Keni, po se harojmë, pa të le ta themi hapur Genti dhe Lisa. E, janë të dashur. Po. E, e di dhe gruaja. Publiku një duar trokitje. A e di, shqip. Ta janë bashkë, po. Ore, kuri. Po. Ky që ka laptop për i vërteti. Po, për i vërteti, mos e ty. Mund të bëjmë të njëjtin gjë siç bëmë me celular. Jo, jo, jo. Jo. Që që shihni video, dakord? Si bravo, si bravo shihimi. I, çaj ka të këtu. I, shi, shi, shi. Qa është ajo, që aty? I, shi, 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 shi. Së po qeshni? Po ti pëse po qeshni? Po i pyta unë i pari. Po pra. Po pyta unë i pari, pëse po qeshni? Po ne e dim se po qeshim. Po ne e dim se po qeshim, po ti qne. Po po qeshni se po qeshni ju? Po ju pëse po qeshni? Pëse po qeshni? Më falë, për të dyja. Po qeshni me ca filmime këtu. Që filmime është? Nuk është shumë? Distance, please. Genti që thua ti, ka vën kamera në shpi. Këtu, se është njëri që ka një dorë me 7 gishta këtu. Në shpinë tonë. Dikush është njëri që... Dikush është njëri këtu që... Me këto 7 gishtat, njëri këtu. Kaloj e që për para kaloj që... Gjithë e këni filmu? Everything. Prej një muaj. Po sa ko ka kamera këtu? Një muaj. Gati 2, zërë se janë 2. E po du... Edhe gjitha, e? Po, po. Më falë, pëse keni e gjo për fshedi, pëse pyti? Jo! Shre? Jo! Po keni bo shumë mirë. Dritan prifter, dritan prifter. Po shkoj se kam lënë gjithë në zjarë të kom shiu, po shkoj pak. Qa? Ajde pra, e, puq. Po sa rot bardhat me 90 gradë. Juli, gjenë një arsye për të mbuluar pajin. A me të dërë nëse është kështë? Lëzë që shumë. Gjendo! Urdo. A mama gjithë humi e qadra? Qadra gjyshes, ajo që më ka lënë gjyshja më, po. E gjitha të shkallët, si ku që kështë e marë! E gjitha, e të të, ishte qadra kështë, duke e cërë. O, qadrë, thash! Po, thash, o, qadra gjyshes gjendit. Ja, ta sjellë. Po, falim djerit. Ska kjo? Falim djerit, Julo. Dhe tom, e, jam shumë i lumtur, është qadra që më ka lënë gjyshja këtim. Po, e dinë se më redish, Fir. Gjyshja, që se gjenim do të më. E mban mund? Po, e mban mund. Falem derit, Juli. Si, se më të kështë e marti, mo. Kush? Unë? Ma! Ma! Unë adhuroj shion, kur bie! Më falë, pëse ke veshë patalonat e mija? Po, këto mi fale, mo ti? Jo. Po, mi fale, mo? Jo. Nuk mi fale? Jo. Nuk mi fale? Jo. Nuk mi fale? Jo. E, po, mi e pra. Falë një sekon. Urdo breket e tuja? Jo, breket i kisha falë, me thonë drejton. Mirë. Se mos më dush, pasaj s'ti kam falë. Hiqi patalona dhe laj dhe mi këthet lutëm, se këshu jeni bërë. I do këto apo si do? Jo, nuk i dua, ti ka falë. Nuk i do? Nuk i dua. Po i maj për vete. Tubi, i mbulon gjurëmët me të qeshur me të njeshur. E, mësa fut kotë. Edhe nuk i duke që disa me Genti. A, Tubi. Po bëni? Po shikojmë ca video, ca gjërë. Ca video? Dhe gjo se unë rastësisht... U shkëmbeva me Julin aty. Edhe mësa Juli që juve kini vën një kamerë këtu edhe... E ka vën Genti.
A vënë Genti 6 kamera. 6 kamera, po. 6 kamera. Edhe nga poshtë ka. Edhe nga poshtë, po. Ua. Edhe shikoni gjithë shkatë. Sidomos ato që janë me fund. Ua, ashtu, ua. Dëgjo tani se bën vakim, më shifni dhe mua aty, e kupton? Edhe mos ndoshta edhe keq kuptohemi. Jo, më qenë, ma pësha i vjetë. Se në fakt, unë me Lisa ka marrë disa gjëra këshu. Të vogla, jo, të më dhe. Po të të silja, dhe sot prandaj ka marrë, dhe kupton që të sjell. Për qaj vret mënde, për qaj ashoshe. E, prandaj, thash edhe unë, se ti nuk keq kuptohen, e kupton? Po të shina edhe këto takat, do me thonë, kam ja edhe këtë rimelin. Ska problem, këtomi. Ja edhe këtë muskuqin se mos ndoshta. Të kam arre edhe këtë çantën, më Lisa. Po ku i gjete këto, ku i gjete gjitha këto, ku i gjete? Jo, jo, i mora, në fakt i qova për pastrim kimik, të të drejtën, po. Dhe gjo, ja edhe këtë, se kjo më duket se ishte jot, ja i gjitha të krevati jot. Falinde, çanta ime preferuar, po. Dhe gjo, tani, kam edhe nja dy valigje të më dhaja unë në shpi, nuk e di se si janë gjendur në shpin time, të them të drejtën. Po ja, po, shkoj ti marre dhe Këtë situatë në favorit të. Ka kështu kamerën para një viti, se kështu blej gjona dhe së në diku nga shkojnë kjo dora me 7 gishta që nga i përlangë të gjëra. Ore, po djalin, ku e kete? Djalin? Ama si jallun? Qa për, e? O gjendo, qa... Se që më tha cubi mu, ma? Arroa, më doli nga menja fare. Ha, me ndo. Se që më tha i gjo, nuk e di. Ha, me ndo, me ndo. Se që kështë të bo. Me ndo. O, kishit vënë kamera, më tha. Po, asa mjera keni bërë. 6 kamera kemi vendosur, si filmi Gladiatorit. 6, s'keni lonë, cep të shpiz. Asi cep. Shumë mjera keni bërë shumë. E, që të thoi për qa erdhe? Ma men që të humbi fix para një muaj portofoli, në anë në ora 4 që kalove në përshkëm. Me kartë identiteti, me gjitha të patetra. Bravo, kishe dhe një 438.000 lek mrena, atë 8.000 lek që kishe të vogla të gjitha, i mi ishe 500 që... Ma men. Po? Unë se maj menë, po ti e make menë më mirë se unë. E gjeta, Gento. Ku e gjeta? Gjeta portofolin, Gento. Qa thu ti, mëllë? Po, Gento, ta gjeta aty, e kishin lonë aty të ashenësori, Gento. Po, të ashenësori, ha? Kërë këta kishin lonë. Nuk ta kanë prejkë fare, dhe më thënë. Shi, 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 shi. Ta kanë prejkë fare. Ishtë bosh, mërë. Po, lekët, mërë, lekët, mërë, lekët, se ku janë lekët? Qa thu ti, mëllë, ti kanë marë më, ti kanë marë më, Gento, ti kanë marë. Ashtu, ha? Legendat, mërë, ti kanë marë më që... Që i raftë e jo pika munë kokë i raftë më gjenë. Inshallah, sa dalin këtë dera aty, bam, dum. Ha, të ra, a? Do gjedo se më filloj dhimja kokët. E pra e, shu është ku fletë para kohë. Jam shumë mjerë, po dalje, po gjithë shumë do kërkoj lekët e tuja. Kërko, kërko. Ajduta me gjithë, ajduta me, ajduta me, me hëngre shpirtin me, gjithë për zgrapsa, ja, gjithë me nga i dorë me 7 kishta. Qoda, rëndësi ka që e ke kuptuar gabimin. O, Gento, për zotin, Gento, që në tha e blini mu? Ta tha edhe ty, e? Keni vënë kamera? Po, 6. E, shiko, isha duke ecë në punën time, të shkallët e palatit, kur rastësisht gjeje që në doli për para. Qa të doli për para? Në doli bluza jote për para, më burri dhe. Të shkallët e palatit, shiko. Po, në doli bluza jote për para, shive. Të shkallët. Shive. Kështu jam unë, Lisa, vi, nuk zhvishem shpi. Që ke shkallët, e heq bluzën. Ashtë e jote kjo? Po, e imja, imja. E jote ashtë, shive, rastësish më duke ecë në punë ti me të shkallët, vetëm kur shofën, më dojnë në syzet e duja për para. A, shefti, të shkallët. Ue, syzet e Genti. Po, se janë syzet e mija? U, jo, janë tërblinit të, ke dreti. Po, oke. O, e, po, po kur më dojnë kapilja jote për para? Kapilja jote më duke... Nuk është asë kjo imja, nuk është... U, është e egit Se është i cubit ky? Ndoshta. Po që ta ku i gjeti gjitha gjera ti qëta? Kjo ora, ta shqyqy që i gjitha se Gente ka pas shumë qef. Kjo është ora jote, Gjot. O? Po unë i gjotatën do e gjese s'botashti, s'ka shonëse. O, në për shkalli gjenë gjitha këto? A ty lele, s'ka me gjitha. Na që kanë bo shkallët si tregu qamë. Mos ndoshta e cin gjatë, mo Gente e cin, more dhe dalë. Egi, ke ardhur për të vërtetuar thashe themet. Se, pasa qenë koha ti... Bënim ca video, se këtë nuk fletit të amplifit. Të marrë vesh se kush është shoku i vërtet. Kamës të jetë Mirë, si. E, keni vënë këshu kamera? Jo, studio lajme që kemi montuar këtu. E kom sërës, di qëfë të plagën. Po, sigurisht. Në gjovë dhe në lajme. Po. E para në gjovë në lajme, e dyta jam i shërbimi sekretet Shiakut. I marrë vëzhirat. Shërbimi sekreteve Shiakut? E, jo mësë të kotere, qefë shëpëla, më që a bëhet, mirë këni qënë? Mirë, falim të. Mirë janë gjëra që... Pas ke blek putë gëndë? Mirë? Jo, janë të mirë, janë se kësduar. Po. Mirë me këto kamerët më të e cëm puna? Mirë, esë. Po me e la kota shi kotë, për mua betë, për mua betë. E zëmë, for example. Po. E, mora më këtë, e rasa mrena. Filmohet kjo? Po. Ha? Po për shumë, e mora këtë.
E fus mrena. E ke pasur ta den kamerë kjo? Po, filmohet domethënë. Po mirë, më ata bëjmë provë me këto rrushin. Ja. Po kjo den kamerë? Po mor, po edhe aty ke kamerë. Po, po. Po. Po këto dalin kamera? Edhe ato dalin, se ke kamerën këtu përpara. Edhe kjo. Po, edhe kjo. Po kjo puca, domethënë edhe kjo del në kamera? Po, po, po. Ka mundsi dalë kjo. Po, është kamera këtu mbrapa që thonë. Edhe ky telefoni? Po, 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 po. Gjitha këto domethënë dalin në kamera? Po, s'ka evolu, po çe ka qejf, fat më papshim. Po pra, o, o. O, ja pra dhe në kamera këto? Po pra, ke dalë kamera, po ke dalë kamera. O, quni. O, Genti, o, Genti. Genti! Do ta lërë vetë. Lisa, e vërteta sa po të shfaqë kër para syve. Do ta sjelli vetë. Qa janë këtu që ke për mos i shiko? Janë filmime këshu. Këtë ju qa ka filmua jo aty. Genti, ti e lakurish këtu? Lakurish? Unë lakurish? Unë jam lakurish, unë jam lakurish nate. Kush është kjo me flokë të zezat gjata? Ajo jeti më i shpjerë. Atë lutëm. Ti pra. Është 1.10, mo Genti. Po pra, po është kamera që të ngushton dhe të zjatë. Genti ka sytë bëqeli. Ha, efekte speciale, Photoshop. I ke panë Facebook që po bëhat apo jo? I kam gjithë që ishtë një këshu. O Genti ka i tatuazh! Kanë vumë i shpirët, ja kanë vumë i me montaj, me di që të bëjnë sot. O Genti, e, me mua talështi, po ka që idiotje ti, do me zënë, ti ka që idiot, apo më di mua ka që idiotë. Po si më për kamera, shpitate dhe pasaj funda shnore e shpi? Po pse në gjykat me, po jo mëj se, po pse mëj në gjykat mëj, Lisa, po pse mëj, po në fund fundit, lakurit që jam, qa problemi ka?